Hajde shife se e qartë. A së më rruhet për polici para, hajde shife, është e pa qartë bota, 10 vota tjere në tërët polici. Po mu për presion me policin ti. Vjedhi vota. Hajduta. Nuk është herë e parë, gjitha ato vota më keni vjedhë deri tani. 4, 5, 4, 2, 4, 5, në të gjitha kutitë e votimit. Do të mos u tallni me votat e qytetarëve. Sepse kemi ditë e natë që rrim këtu. Hajde shife si e ka shpreh vullnetin. Hajde shife. Hajde shife si ka shpreh vullnetin qytetari. Me pa drejt të heq votat ti. Nuk je i pari. Nuk është vota e parë. Ju mi keni heq votat nga 4, 5, çdo sekond. Tu ka edhe slini me fut edhe vëzhgus, 4 vëzhgus kam fut. Turp keni. Turp keni, do t'i marrë të gjitha videot një për një, do t'i çojnë në SPAK, do t'i gjej çdo votë që ma keni marrë ju. Ku është shpreh vullneti tu? Për tjerë të shprehet, për mu shpreka. Turp kesh i lirë. Turp. Shumë keq që bërë. Nuk do të bësh keq, të jesh i drejtë të gjithë zotëri. Nuk kërkoj asnjë lloj benefiti. I drejtë, hajde ta shkoj. Ja t'ja tregoj votat që medias. Të jesh i drejtë me çdo gjë të jesh i drejtë. Hajde ta hapim votën, tjere votën ta rivlerësojmë ndonjëherë. Talleni, ja vota. Urdhëro se si tallen ta.